Ndryshe nga vitet e kaluara, zyra gjendje civile në komunën e Gjakovës këtë vit nuk do të ketë orar të zgjatur të punës gjatë sezonit veror. Udhëheqësi i sektorit për gjendje civile, Mus Gjergjej, ka deklaruar për televizionin Syri se nuk është parë e nevojshme të ndryshohet orari, pasi qytetarët kanë në dispozicion disa mënyra për të pajisur me dokumentet të gjendjes civile. Sipas Gjergjejt, dokumentet mund të sigurohen në 3 forma: fizikisht pranë sporteleve të gjendjes civile, nga hëna deri në të premten gjatë orarit të rregullt të punës, përmes platformës e-Kosova, e cila është qasshme 24 orë në ditë, 7 ditë në javë, dhe përmes e-kioskeve, të cilat gjithashtu ofrojnë shërbime 24/7. Autoritetet komunale bën thirrje qytetarëve që, kur është e mundur, të shfrytëzojnë shërbimet elektronike për të pajisur me dokumentet e nevojshme, duke shmangur pritjet në sportele dhe duke lehtësuar qasje në këto shërbime.